Më nëna shikues të ndëruar të radio televizionit Dukagjini. Ky është emisioni më i shikuar politik në vend dhe takohemi për të diskutuar lidhur me atë që bëri shumë zhurm, por jo vetëm për çështjen e pagës minimale e cila u votua dje në kuvendin e Kosovës në parim pranë në lexim të parë dhe zhurmën që e bëri, por do të flasim edhe për aspektin e rritjes ekonomike, çmimet që normalisht kanë inflacion dhe rritjen e çmimit të naftës, cilat janë mundësitë që të ndalet ky hov i rritjes së çmimit. Kam të ftuar ministrin Hekuran Murati sonte në studio. Zotrin Murati, kënaqësi që kam studio, faleminderit për prezencë. Mirënova, mirë se gjej. Bashkë me zotrin Murati kam të ftuar Vesar Imeri, kënaqësi që je sonte në emisionin Debat Plus. Faleminderit shumë Ylli Hoxha, kënaqësi që je në Debat Plus. Ministër, jeni kritikuar jashtëzakonisht shumë, madje edhe nga eksponentë të partisë suaj që janë pjesë e listës së deputetëve në pjesë e listës së deputetëve në partinë tuaj në raport me ligjin e i cili u votua dje në parim që ka të bëjë me pagën minimale, por që sipas veteranëve nuk u përfshin veteranët. Po tash Ministria Financave çdo herë është në thëmë të kritikave, po besojnë se cilën qeveri, edhe në kohë të mira, kur janë kohë të mira, e sidomos, do të thonë, nëse marrim parasysh tash zhvillimet këto viteve të fundit me këto krizat e një pasnjëshme, nuk është se është një pozitë e lehtë për çfarëdo qeverie, do të thonë, edhe në vendet e zhvilluame, të jetë dikush në krye të Ministrisë Financave, ku ka shumë vendimarrje dhe duhet të prioritizohen maksimum gjitha çështjet. Qka kemi bërë ne, është që të mundohemi me aqë kapacitet dhe ato mundësi që i ka shteti i Kosovës, me ato taksa që mbledhin, do në thonë me të hyrat shtesë që kemi arrit të mbledhin për shkak të formalizimit, për shkak të aktivitetit shtumë ekonomik, të i rishpërndajmë sa më mirë që është e mundur të qytetartë, duke ditë që kjo krizë përna prejkë gjithve, pra inflacioni sidomos i prejkë gjitha shtresat, por mësë shumë të jepsojnë shtresat e varfra, pra ata që nuk kanë. Me qëta të cilat jenë obligimet financiarët qeveris të paga minimale, në kuadrë të sektorit publik nuk ka rrugë 170 euro, pra në fakt nuk është që preket ndoj pjesë e qeveris apo e sektorit publik, në bugjetin shtetit nuk preket drejt për drejt. Sektori privat të është bara kryesore në pjesën e pagës minimale. Tash si pagë minimale, e vërtet që në sektorin publik nuk ka të punësuar me pagë minimale, me gjitha të ka kompani të nën kontraktuar nga sektori publik, që janë privat. Që janë privat. Po, të cilt, pra, me gjitha të kanë dikim bugjetor, sepse duhet të ripërshtatën kontratat, por nuk ndalet veç aty. Do më thonë, ligji për pagën minimale, përveç mundësis hapjes rrugë për rritje të pagës minimale, parasheh edhe heqin e fashës statimore pra për 250 eurot e para. Dhe ndikimi bugjetori kësaj, vetëm kësaj, pra vjetor parashit dikun 20-24 milion euro tjetë. Do thonë vetëm kjo. Që i bjes që për gjithë funësuarit, në fund mujit paga neto do t'ju del pak më tepër përshkak se hiqet kjo pjesa e tatimit për 250 eurot e para. Për kjo s'ka qene vetëmja, do më thonë, tash nëse flasim si riorientim ose rishpëndarje mjetëve, duhet fillojmë pra prej energjisë elektrike, ku si qeveri është dashtë me ndërhy, për mës me leju rritjen e pa përbalush me çmimit energjisë elektrike, duke zotu mjetë dhe duke subvencionu importin. Sepse prodhimin që kemi këtu, do thonë çmimi mundësot tjeti lirë, por importi është 5 fishu, 6 fishu çmimi, e të njëtë në kod duke u rritë konsumi si do mësë gjatëdime. A i vendim Izraes, a i vendimi ZRS, e dim që për vendimin... Po flasë vendimin e qeveris për subvencionu. Vendimi për tarifa është i ZRS është është i tjetër. Por vendimi qeveris ka qenë subvencionohet. Fillimisht në import, pastaj edhe subvencionohet që të mos lejohet rritja tarifave njërët pa përbalushme. Dhe këtu kemi zotu 100 milion euro. Pjesa tjetër është tek ushqimet. Kriza, lufta në Ukrajin, ka ndiku që të ketë një kriz globale saj përket ushqimeve bazë, dhe më thonë gruri, mili, vaje e tjera. Qka kemi bazë si qeveri? Kemi ndërhy, ose kemi dasht me synu mos me lanë rritje të çmimeve, sidomos të produktet bazë bujtësore, po të njëjtën kohë për shkak të rritje të inputeve bujtësore, si që është plehu artificial apo nafta, kemi ndërhy për të subvencionu akcizën e naftës për bujqit, kemi ndërhyrë për të subvencionu plehon artificial për bujqit,
Kësisoj që edhe për ato si përfaqe që tashmë janë mbjellë, sepse kur filloj lufta në Ukrajin, ishte tashvon për të ndiku në rritjet si përfaqeve të mbjella, po qka mund të siguronim, është që rendimenti spaku të sigurohej maksimumi, dhe të mos lihen, dhe më thonë, tokat pa inputet e nevojshme, përshak se qmimet ishin rrit. Gjatë tjetër që kemi bo, është masa 2.1 që është subvencionimi prodhuzve, për zgjerim të kapacitetet. Dhe më thonë, përmes kësoj mase, subvencionimi shkon deri në 20% të principalit të kredis që një biznes merë për zgjeru kapacitetet prodhuse. Dhe pjesa tjetër pasta ishte edhe kjo pako e fundit në vlerë prej 100 milion euro, dhe më thonë që e përshin edhe pagën minimale, pro rritja pagës minimale ku 20 dhe 24 milion euro, si që thash është ndikimi bugjetore, vetëm i heqes së fashës së parta timore, pra për 250 euro të para, dhe pjesa tjetër 80 milion euro është transfere direkte të qytetarët, pra rrëth 800.000 qytetarë jënë para po që të përfitojnë nga këto transfere direkte, ku paka shumë pëthuj se se cilja familje prej këtë, e synimi ynë ka qenë që siguromi që spaku ata që ka nevoj më shumëtje, duke ditë që një pjesë e madhe, dhe më thonë, e familje në Kosovë ka nevoj dhe preken, kemi synu që tash nëse për këten mesatarisht, 400.000 familje, spaku 200 euro mesatarisht kanë shku për familje. Tash një familje mund të këtë marë 100 euro, një familje tjetër 300, se mund të këtë pasur një penzioner, një student, një të punësum, dhe më thonë, vartësisht pe i strukturës familjare. Dhe thonë, gjitha këto masa i kemi marë, për të mundum mjë dalë ndim. 100 milion ka qenë vlera e këtyre 100 eurove të ndara, dikun dhe rrët një... Kjo e fundit, dhe më thonë është pako e fundit. Sa, kure keni kalkulu qështjen e pagës minimale dhe mundësisë e përfshirje se veteranve? Sa ka qenë kostoja si pas jush që do të ngarkuaj bugjeti shtetit në rrasë se do të përfshirëshin edhe veteranet kështu si janë, me këto lista si janë, si do të ishte implikimi bugjetor i veteranëve në gjithë këtë? Po ne tash, si që thash, kemi dorëzuar në kuvend një ligj për pagë minimale. Po. Do thonë, synimi ka qenë të rritet paga minimale në mënyrë që fillimisht prapë, si që thash, radhitja e masav ka qenë ndërhym për të parandalu rritjet mëtej me çmimev, e ato çmime prej energjisë elektrike të bartën të konsumatorët, të ndërhym të kinputet bujtësore, që të mos rritet, të mos vazhdoj rritja qmimit të ushqimeve, të ndërhym të familjet që janë në nevoje, të ashkush janë mësë shumë të në nevoje, në familjet në asistencë sociale, këta që pra janë të papun, ose edhe këta që punojnë, po janë me pagë minimale. Dhe më thonë, për këta, kemi bo ngritjen e skemave të asistencë sociale për muajnë prill, dy fishim, po edhe për gjatë tër vitit ka pas ngritje si total 30%, me një restrukturim pra në basë strukturës familjës, duke i favorizu më tej për familjës që kanë më shumë fëmi. Por, pagesa e veteranve është ndërlidhur me çështjen e pagës minimale në ligjin aktual në fuqi. E, tash, dalim këtu. Do më thonë, sonë e kam edhe ligjin, e kam edhe projekt ligjin që kemi dorëzu, për e kam edhe ligjin i cili e plëcën ndryshën. Është ligji edhe për veteranët e luftës e ushtrisë lirimtare të Kosovës, është ligji numër 04-L26-ni. Që është fuqizonat pjesa, po? Kjo është ligji bazik, edhe është ligji që e ndryshën plëcën ligjin bazik, që është ligji 05-L14-ni. Por? Tash, kjo që po i referoni jo, dhe më thonë, ndërlidhja e pagës minimale me penzionin e veteranit në ligjin bazik është në nenin 18. Thëtë lartësia shumës e pensioneve. Varsisht nga mundësit bugjetore, kostoja e jetesis dhe inflacionit eventual në fund të gjdo viti për vitin e ardhshëm, Qeveria Kosovës me propozimin e Ministrisë Financave me vendim veçant mund të vendosë për lartësin e shumës pensionit të veteranit luftar të UÇK-s, por e cila nuk mund të jetë me vogël se paga minimale. Dhe më thonë, këj ka qenë ligji bazik, që është miratu në 20, ose ka hynë fuqi me 23 prill 2014-ës. Ta shë kemi ligjin që ndryshën këtë ligjë, pra ligjin bazik. Edhe tek neni 5 i këti ligji, thët, neni 18 i ligjit bazik fshinjët. Por, pasi që ndodhë kategorizimi? Jo, nuk ku thët, thët, neni 18 i ligjit bazik fshinjët pikë. Po, dhe ky ligj, në pjesë në atë ligj, a ka ndonjë nën ku thot që duhet të ndodhë kategorizimi? Tash, kësaj që... Dhe nuk mund të jetë ky ligj funksional, minister, pa ndodhë kategorizimi. Pra, si mund të fshihet ajo pjesë pa ndodhë kategorizimi? Tash, po besoj që juristat edhe mund të japin drejtim këti diskutimi, por është shumë e thjeshtë.
Neni, pra paragrafi 3.1 po bësaj po i referoni që thot deri në kategorizimin përfundimtar të listës së veteranit luftar të UÇK-s, skema pensionale zbatohet siç është paraqitur me ligjin bazik. Mirë, po cila është skema pensionale tash? Çdo jurist e din që ndryshim plotësimet, pra për ta marrë dhe për ta pa. Po thot në ligjin cilat... bazik po thot. Po tash. Ligjin bazik, çaj jo ligji bazik, çato që i lexojmë në fillim. Neni 5 thot neni 18 i ligjit bazik fshihet apo jo? Po po. Po, që aty po i referohet deri sot ndodh kategorizimi. Po, që aty tha, deri sot ndodh kategorizimi, i referohet me ligjit vjetër. Jo, jo, thët, dispozitat e ligjit bazik, jo ligjit vjetër. Që kjo ligjit bazik? Ligjit bazik, tash, cilat janë dispozitat e ligjit bazik? A ekziston neni 18 ligjin bazik? Kjo është shumë një test i thjeshtë mund bëhet për këto. Merret versioni zakonisht jurista çka bojnë, kur ka disa ndryshim plotësime të ligjeve, bojnë versionin e konsoliduar të ligjit. Verzioni konsoliduar i ligjit është kur merret dhe bëhen bashkë gjitha ndryshim plotësimet edhe fshihen, shtohen gjitha ndryshimet që janë bërë gjatë viteve. Verzioni i konsoliduar i ligjit, do të thonë ligjet që janë fuqi, nuk e ka nenin 18. Kjo ka ndodhur në vitin 2017. Do të thonë, kjo shkputja ka ndodhur në vitin 2017. Dhe nëse është dashur pra të bëhet ky debati, so, unë përpajtohem, tash është qështje tjetër, pastaj diskutojmë qështjen e veteranëve dhe pagës veteranëve. Po, në vitin 2017 ka ndodhur me këto, zoti Murati, aktualisht veteranët e pakategorizuar i marrin 170 euro apo jo? Sakt. Sepse s'ka kategorizim. Sepse s'ka kategorizim dhe i marrin 170 euro. Pse i marrin 170 euro? Veteranët e pakategorizuar, domethënë çka nuk kupton kjo dispozitë, është që gjithë nuk ka dallim marrin njësoj. Po. Pse i marrin 170? Pse i marrin 170? Për shkak se s'janë të kategorizuar, i marrin njësoj. I marrin njësoj. Pse 170? Pse është vendosur dhe ka mbet 170? Ku? Mirë po, neni që e lidh në vitin 2017, jo, është vendos, ka një vendim të mëhershëm. Po tash, për të marrë një vendim të ri. Do më thonë, ligji thot kështu, që ato që e përmende ju 3.1, 16 aja për mu është neni ma i rëndësishëm, edhe kjo fshirja neni 18, dakordi me ty. Ligji thot kështu, pensioni mujor i veteranit luftetar, si pas kategorive, është 3 kategorit aty që të regojnë qka jënë, pra është e para i ka 250, kategoria e 2 170, kategoria e 3 120. Pse i marrë 170 ta? Çka thot që ky paragrafi 3.1 është që pa u përfunduar gjitha, nuk mundesh për shkakun me i bë vlerësimin fillimisht këta me 250. Dakor. Po, jo, dytë, tash po të përgjigjem. Dakor, ta e kuptoj, më intereson suma 170 ka ka dal. Se është marrë një vendim më herët. Po ka ku bazuar vendim? Po tash on vendimi i qeverisë ka qenë se është bazuar në ligjin bazik kur ka qenë fuqi në 18. Po është në kundërshtim me ligjin. Jo, nuk është kundërshtim me ligjin. Që prej vitit 2017 kur ka hyrë fuqi që ky ligj, jo se ju po thoni që atë ne ka fshi, që i bie, pra se ka hyrë fuqi ligji, domethënë plotësim ndryshimi i ligjit, mo ndërlidja me pagën minimale nuk ekziston. Nuk ekziston. Po pse e caktojmë 170 euro? A është kjo arbitrare, a është shkelje e ligjit? Çysh kena ardhur 170 euro? Se është vendosur më herët dhe ka praktika juridike kur një gjë faktike, tash nuk jam jurist me profesion që tregoj se si dhe si rrjedhin këto të drejtat. Pra, dhe pritja pasurore, por ka ndodh, është marrë një vendim më herët, dhe palet pra vazhdojnë përfitusit i marrë 170 euro. Por të plëcoj, sepse veç një ndërhyrje, veç një ndërhyrje, sepse e kom ledzua dhe po ma mërë mendja, që një prej njeneve të para të ligjit, të vjetër edhe të ri, e përcaktorën që administrata qeveria gjithësisht ka një diskrecion të vendimit bi lartësinë e kësaj pagë dhe mund ta ndryshoj ato sipas vendimit çdo vjet. Domthonë sipas vendimit të vullnetit të vet. Pra, dhe nëse është marrë një herë ajo mundet edhe si vjet, me qeveria me marr, me thon po pendrojmë këtë fashume dhe mund ta arrisim. Prandaj veç thashta plotësoj këtë debat. Do ta bëj edhe një sqarim se kam dëgjuar pra që po i referohen shpesh herë disa në aktgjykimi të gjykatës kushtetuese që gjoja se ky ligj nuk çën kanë fuqi. Ligji është në fuqi. Dhe akt gjykimi gjykatës kushtetuese është i datës 4 prill vitit 2017 dhe në pikën 4 pra të akt gjykimit thuhet të shpallë që neni 5 i ligjit për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për veteranët e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës me cilin u fshi neni 18 i ligjit numër 04/L241 për veteranët e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës është në pajtueshmëri me kushtetutën, thotë. Do këtë është aktgjykimi gjykatës kushtetuese. Pas këtij aktgjykimi, presidenti Hashim Thaçi aso kohe me dekretin numër DL 016/2017 të datës 19 prill
në vitin 2017, e dekreton këtë ligj. Po, por që në atë ligj përmendet edhe çështja e kategorizimit. Tash. Mos ti ikim qësaj çështjes së kategorizimit. Në rast nëse nuk doni me ik, nuk i ikim. Nuk po ik kërkush. Do të ik tek çështja e kategorizimit. Po kategorizimi aspektin juridik. Do të thonë deri tash e sqarova aspektin. Marë ta që si e jurist, prandaj edhe po më intereson me ligjet. Mirë, do i pyes juristat. U kry. Tash. Por vazhdo. Te ligji, domethënë është e trajtuar aspektin juridik. Është fshinjeni 18, është një aktgjykimi i gjykatës kushtetuese që është thotë është në pajtim me kushtetutën, është dekreti presidentit që ka dekretuar ligjin dhe ligji ka hyrë në fuqi. Tash vim te situata a ka qenë mira jo dhe a është dash të reagohet atëherë apo tash. Ta shohim vullnetin politik të partive politike në pushtet, PDK, LDK kanë qenë aso kohë, që në vitin 2016 me 30 dhjetore miratojnë këtë ligjë. Edhe qka thojnë, qka vendosin tëro, PDK, LDK, qfar vendimi marrin aso kohë për veteranët. Dhe me thonë, i ndajnë në tri kategori. Thëtë, kategoria e parë, 250 euro, pra edhe kategoria e parë është veteranët që kanë qenë të angazhuar nga vitin 99 deri me 5 mars 98. Këta e marrin thot 250 euro. Ky ka qenë vullneti politik aso kohë. Pse s'është zbatu, ma, është çështje tjetër, po ta diskutojmë vullnetin politik të PDK LDK kur kryeministri ka qenë Isa Mustafa, president Hashim Thaçi dhe kryetar kuvendi Kadri Veseli. Kategoria e dytë thot me 170 euro janë veteranët e angazhuar në luftë pas datës 5 mars 98. Dhe kategoria e tretë thot janë veteranët me 120 euro që janë angazhuar, imobilizuar në luftë pas datës 31 mars 99. Ky ka qenë vullneti politik. Më tutje shkojmë. Paragrafi 2 i nenit 16a thot. Buxheti i përgjithshëm për realizimin e pagesës së pensionit veteranit luftëtar të UÇK-s shfrytëzohet tërësisht gjatë vitit për këtë destinim dhe nuk mund të tejkalojë 0.7% të bruto prodhimit vendor. Dhe më thonë, koalicioni PDK-LDK, aso kohë ka vendosë që maksimumi që mundër me u shpenzu për veteranët është 0.7% e GDP-së. Edhe thotë që nëse te i kalohët, kjo shumë eventualisht, ketë këto penzioni, 250, 170, 120, proporcionalisht zvogljohën. Dhe më po flasim për vullnetin politik të këtyre subjektëve që tash bëjnë thirrje për fshini. E jemi qartë. Dhe thonë, këto i kanë vendosë aso kohë. E tash të thuhet, konsiderajon, të thuhet tash, kur ne kreç ka potentojmë është me rritë pagën minimale, si qeveri, dhe s'po themi që s'kemi me i trajtu edhe veteranët. Edhe listat e veteranëve, edhe mbështetjen për ta, por ajo është diskutim tjetër. Dhe më thonë, fillimisht, kemi thonë paga minimale, këtë po e trajtojmë, dhe tash dalin subjekte tjera, që janë aktualisht në pozitë, e që e kanë miratu këtë ligjë. Pra që kanë para po që veteranim i morë 120 euro e ndështë edhe me azbrit nëse te i kaluat 0.7% e GDP-se. 0.7% e GDP-se aktualisht është 55 milion euro, 56. Pagesa totale vitin e kalum është 78 milion euro. Që është te i kalim. Do thonë është te i kalim. Kështu që si pas këti ligji, do thonë që kanë votu deputet PDK-LDK, do dojmë i zbrit. Po, pasi që ndodhë kategorizim. Pasi që të ndodhë kategorizim. Po, me gjitha të, do më thonë, po flasim për një vullnet politik. Edhe ta shka kemi një situatë? Kemi një situatë kur këta qonë dhe thonë, pse qeveria Kurti nuk po i rritë penzionet e veteranëve gjithë dhe pa i pastru listat. Shqyqëni, me si qeveri jemi plëtsisht në të njëjtën vi të argumentimit dhe të mendimit me veteranët e vërtetë. Çka kërkojmë ne? S'mund është ti mendomër, e? Jo. Nuk jetë ti minister i cili ki të drejt me bo me gjesht cili është i vërtetë dhe cili s'është i vërtetë. A dim se, procesi është në gjykatë. Për deri sa është në gjykatë, lutëm, leni gjykatën me krypunën e vetë. Gjykata mundet me thonë që këj proces o konë kërejt gabim, shpal nul, edhe vazhdo në tudje. Por nuk mundet as kryeministri, as ministri, as kërkush nuk mundet në një proces i cili është në gjykatë me kalzu cili është i vërtetë, cili është i po vërtetë. A mendon që janë 56.000 veteranë të vërtetë? Unë nuk mendoj. Mirë, a din çka mendon? Po mendon, është edhe një common sense apo jo? Është edhe një logjikë. Dëgjom. Tash. Për që listat janë të fryra e ka pranuar i madh e i vogël. Pik, por gjykata e vendos. Nga kjo premis. Gjykata e vendos. Po, jo, fillojmë nga kjo premis. Jo, na, gjykata. Atë fillojmë nga kjo premis. Tash. Çka po kërkojmë ne? Është e njëjta çka kërkojnë veteranët e vërtetë.
Unë nuk mendoj, me cilin do veteran që më karo me bisedu, nuk më karo mos me taku edhe mos me vrejt që janë ti ndinjum edhe ti rritum që krahas ti, që ka luftu e ka sakrifiku, ka reziku jetën, është regjistru si veteran edhe dikush që ndoshta s'ka qenë fare këtu. A është Fatmir Humolli veterani vërtet? Paj, mund të flasë për veti, unë po them, kush do? Fatmir Humolli, a është veterani vërtet? Që është tjetër është ajo? Unë qka po them, është se cilin do veteran? Me se cilin veteran të vërtet? Me se cilin veteran të vërtet, Fatmir Humolli, deputeti i Levizjes Vetëvendosje, a është veterani vërtet? Tash, mund, është veterani vërtet. Unë po diskutoj që ka edhe ta t'il që në këtë, si tem, situatën e kryume dhe manipulimin ndoshta edhe të opinionit publik që po bëhet. Se arsyeja pse i sqarova këto ke për me sqaru opinionin kutej. Publik tash. Po e sqarojmë opinionin publik që shkputja ka ndodhur në 2017-ën. Ka veteran të tillë që mendojnë që shkputja s'ka ndodhur, për shkak se nuk kërkush nuk ju ka tregu. Se ndoshta më u pas tregu asë kohë që është bërë kjo shkputje kishin dalë me protestu. Atëherë, edhe se kishin lënë. Vetë ndosja ku në opozitë, ka mujtë mi u të regu. Po, ka qënë gjykatë kushtetuse, vetë ndosja. Jo, përsh, realisht edhe s'ka ndohë shputja atëherë në kuptimin e pareve që i kanë marë. Se ata i kanë marë, kanë vazhdu me i marë 170 euro, dhe kjo 170 euro është lidhë me pagën minimale. Me gjitha të minister, kjo pika 3.ne, e ne 16a në ligjin e rritë, të cilit për i referoni ju, e lenë këtë gjë kogja të pasjartë. Do me thonë, qka është me u bazu në ligjin bazik, do me thonë pagesa që do të bënë si pas ligjit bazik, cilit ligjit bazik, dhe cila është ajo dispozit që e regulon këtë qështje. Sepse unë mendoj që nuk mundet me qenë kaq arbitrare për caktimi i nivellit pensioneve të veteranve, për kundër asaj që po pajtona me juve që ka ndonë ndryshime kogja drastike në ligj në verzionin e dytë. Pra te kur është vendosë kjo për herë parë kjo 0.7% e bruto produktit vendore, kur është bë kategorizimi në kuptimin e niveleve të pensioneve që do t'i marrin ta. Po me gjitha të deri në kategorizim, dhe me kategorizimin nuk ka ndodhë të gjitha ta veteran, mendoj une ju takon nga një niveli pensionet. Më është të gazetën zyrtare. Dhe pytja kryesore këtu është si përcaktohet kjo niveli pensionet, cili është ligji bazik që do t'a merë një ju parasysh për me e caktuat nivel pensionit, apo do t'a mbani 170 euro, sepse është vendimi së kaluarës, i cili ka qenë i bazuar në pagët minimale. Do me thonë, këtu është hutia dhe problemi. Dhe e dyta është që, po kjo sigurisht do të kemi rast të gjatë emisionin me diskutu. Ju po thoni që ata kanë bërë keq me këtë ligj, ose e treguat vullnetin politik të dy partive në pushtet në vitin kur e kanë miratu këto, pra vitin 2017, si që sekt. 2016, në falë se 2016 ka hi. 2016, 2016, është miratu ligjë, po. Dakor. Tash, nëse ata e kanë bërë keq, si të ta bëjë qeveria e juaj mirë këtë gjë, do me thonë këtë specifik, së pari me pastrimin e listave, si bëhet ajo pastrimi listave, sepse nuk mundeni, për shembull, ju më thonë që duhet të pastroj listat, ta zëmë edhe organizata veteranëve të luftës të që duhet të pastroj listat, krejt shoqëria thotë që duhet të pastroj listat, ndërkohë që ato nuk pastrohen që sa vjet. Do të thonë, dikush do të më marrë ato mi pastru. Kush e ka këtë përgjegjësi dhe pse nuk po e nis ai që e ka përgjegjësinë? Tash na e dim që rasti është në gjykatë dhe mbasi duhet më prit gjykatë. Do të thonë, kjo është çështja e parë. Dhe e dyta, si do ta bëni ju vlerësimin e pensionit, nivellit të pensionit për të pakategorizuar, sepse nuk keni drejt realisht me i përjashtu arbitrarisht ata që ju mendoni që nuk janë veteran të vërtet. Po, tash, po besoj këtu ishte ideja pra ta sjellim diskutimin këtu. Fillimisht ta sqarojmë çka ka ndodhur, se po ka manipulime të opinionit publik. Me shtapë flasë në tashë që kemi me bodë në të armën. Tash sakt. Edhe këtu dashta me dalë kur fillova me sqaru që cili është qëndrimi qeverisë, edhe pse për kundër manipulimeve që potentuar me u bon opinion, qëndrimi qeverisë është në përputhje të plot me ato që ka dhe si cili veteran e dëshiran. Si cili veteran e dëshiran që jo veç për çështje monetare, po duhet dihet edhe për çështje historike. Sa kanë qenë dhe kush me të vërtet ka luftu. Ministër, mbajmë që deklaratë që e luftës që jemi në pjetë e linë të mendimit me veteran të vërtet. I gjithë populli e kam shtetë luftën shlirimtare. Mirë, po duhet dalohet kush ka qenë ajë që ka guxu, pra të pas policinë e ushtrinë sërbe këtu, me kap armën edhe me dalë në rezistencë aktive. Do të thonë, duhet bëhet kjo dalim. Tash, ku është çështja? Kjo është e para. Fillimisht, pajtohemi, po besoj gjithë veteranët pajtohen që duhet pastrohen lista, duhet hiqen ata që se meritojnë me qenë këtë listë. E dyta, nuk, si them, edhe pa kosto shtesë buxhetore, nëse do të merreshin listat si duhet. Unë nuk mendoj që deri tash ka qenë zgjidhja duhur kjo që gjithë paguhen njësoj, sepse edhe nevojat nuk janë njësoj. Do më thonë,
këtë katandisjen edhe gjendjen e keqe të veteranve, nuk është që e kemi sill ne si qeveri, këto e kemi gjetë. Do thonë, këtë situatë e kemi gjetë. Me 170 euro i kemi gjetë ne. Ka veteran që s'kan kulë mbi kokë, apo jo? Ka veteran që me zi sigurojnë bukën. Edhe pave minimale, kemi gjetë me 170, po tash përritni. Po, po tash... Për që ata e njërën për shtetë, për me bo ma mirë, se për me vazhdu që shokohë në konë. Am pritë që gjitha problemet zgjidhen me shkop magjik për njëherë? Jo, vetëm se... Këtë problem ka pas një ndërlishmëri, pra ndaj po e diskutojmë bashkë. Se rrëndjesht të shkondeshme, diskutojmë që t'i zgjidhim problemet një nga një, s'mund t'i zgjidhim gjitha për një herë. Nëse ka pas një problem të ndërtum dhe t'lidhën njëje për 20 vite, nuk mund zgjidhet për një herë. As këtu s'muj me dhonën përgjigjin se si do duket në fund. Se nuk është... Jo, po besoj me shpomerën e me këtë gjë. Mirë, po, si parim. Me shpomerën e me këtë gjë. Dhe po thunin që nuk është e drejtë së pari, për shambull që me i martë gjithë 170 euro, që nuk i kanë nevojët e njëta, dakord, edhe pse këto s'pe aplikonin skema tjera, po flasim për ato ma vonë. E dyta është që tashë kemi një problem na. Dhe tashë në mendoj që qeveria duhet me pas një përshtypje. Për shambull, në kom dëgju nga deputet televizës dhe vendosje propozimet ndryshme për të qështje. Nuk e dija janë tyret, a janë diskutimi grupit, po që do të futen në reformën e skemës sociale, të skemave pensionale në përgjithësi, dhe kjo reformë ne e dim, besoj, edhe ju edhe unë që kjo zgjatë makë ma shumë, nuk ka fillu ende dhe nuk është qështje këgja komplekse, absolutisht e nevojshme plëtsisht pajtona. Mirë po prej këti momentit deri atëherë, veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, do me thonë nuk do t'i marin, më shumë se 170 euro në muaj, e rezikojnë me marrë dhe ma pak, apo jo? Qykuar nga... Jo, ma pak, askush asnjerë nuk ka thonë ma pak për kundrazi. Synimi është... Po, ju a tha që e zbatën i ligjin. Jo. Ky ligj, thash, ky ligj ka qenë vullneti politik për dhe këllet dhe kërë. A e zbatën ju? Ky ligj. A e zbatën ju? Po, ky nuk është zbatu. Po, ju a zbatën? Po, nuk mund të zbatojmë. Ne nuk mund të manë puna, nuk mund zbatojt aje. 0.7% ka qenë tavan, që është imponu prej FMN-s, aso kuve, se kanë hynë program. Do me thonë se zbatën ligjina. 0.7% ka qenë tavan që është vendos përshka këtë programit të FMN-s. Dakor, po është në ligjë. Dhe është në ligjë përshka këse është para po, pra që të ketë kategorizim. A mund kjetë i sakt kategorizimi. Kategorizimi ka para po. Po sakt të ligjë, ka do brese, po du me pyjtë diçka. Kategorizimi. Po qësh jo. Kategorizimi. Vesh pak. Se respekton në ligjë. Në falje, në ligjë. Kategorizimi ka para po ulljen. 120 euro. Po. Ta që e kanë miratu. Po, po, po. Dhe dhe ne ka para, po ullje, 120 euro. Kjo ullje... Këtu njeni për 0.7 që nuk e lidhë me kategorizim. Po thot, bugjetin dohet vjetor për veteranët, shë. Se lidhë, po nëse i vendos gjithë ka 120 euro që shkanë bërë plan për dhe këllë dhe kë... Shfridzohet gjësë e të vitin të dësrim, dhe nuk pun të te kaloj 0.7%. Dhe me thot, nëse ne po e te kalojnë 0.7%, a është kjo shkelje këti ligje? Po nëse bëhet kategorizimi, nuk e kalen 0.7%. Nuk e kalen 0.7%. Pika 2. Nuk më rinë aty. Nuk është u shke ligjë se kategorizimi kur të bëhet, këta kanë para po me abo veteranit 120 euro. Po une... Nas për abojmë 120 euro. Une e ledzova pikën e njënit. Edhe kjo nuk e gjithë me kategorizim të bugjeti për veteran. A kemi në linë bugjetore të ndame për veteran? Apo jo? E kemi në bugjetin e Republikës Kosovës. Për shdo vim. Po. Dhe kjo, që kjo linë bugjetore, a shkel 0.7? E shkel, si shkel, jo. Nuk e shkel. Jo, tha që e shkel. Jo, se 0.7 është kategorizimi kërë bëhet. Nuk bëtë zënë kalohet. Mos lidhë me kategorizim, zëri bugjetore, veteranët... E lidhë ligji. Pensionet... Po s'lidhët, jo. Bugjeti i përgjithshëm për realizimin e pagesës e pensionit të veteranit... Shfrytëzohet tërsisht gjatë vitit për këtë destinim dhe nuk mund të te kaloj 0.7% të bruto prodhimi. Pra, kategorizimi, nëse ty del shumica veteranëve që shkanë para po ata me 120 euro, aty pa tjetër që del, po nuk është... A bon unë me ta shtu një pytje se e më ty e prit rrenit. As gjithja 170, as kjo që kanë bo këta, për mendimin tonë, nuk është as gjithja dur, as qëndrimi dur. Për kundra zi, do të talisht një qasit tjetër, por mund të diskutim. Po du me ta bo një pytje, sepse unë menoj që aty kër është dërtua i legjë, është kalkulu mirë. Sepse jo shumica e ushtarëve të UÇK-s kanë me pas të hyra prej 250, pra që kanë qenë prej vitit 91, e dhej. Do të sa mund të flasim që kanë prej 91. Jo shumica e tyre jënë deri me 5 mars të 98-s, e shumica jënë në kategorinë e 120-ervo që jënë pas 5 marsit. Po mendoj që në të kalkulim, mesatarja bjenë për funi 170 euro nëse mirët dhe botë kategorizimi, dhe mendoj që nëse botë pastrimi, nuk ka gjasë që ta...
të i kalujmë 0.7% e bugjetit. Por, hajde po e hekim pastrimin e listave si temë, fështirësin, gjyxin, etc. Në listë ju keni drejt që dikush që është duke manipulu të drejtën e veteranit, ta largoni nga lista e përfituesit. Ju si qeveri. Ndërsa i keni tash 64% apo 65% të veteranve të cilët përfitojnë nga skema e veteranin, ndonë se nuk ka shansë në një numër prej 55.000 njerëz të moshës madhore të jenë 64% të papunë. A keni këqyrë në herë këtë shifër, sepse 64%, 65% e tyre pra deklaron papunë, pra ndaj edhe marin pagën. Në Kosovë papunësia është prej 25-30% si pas vlerësimeve të ndryshme. Dhe në kategorinë e veteranit, do më dhënë, jenë bi 30% të i kalim i mesatarës. Në numrat të mëdhaj, kjo nuk ndodhë, nuk është e mundur. Edhe ju keni një kompetencë. Pra, për dërisa po deklaroni që është kjo situatë e shkeljës ligjë, jemi të pamundësuar që t'i bojmë këto reformat, këto kategorizime, këto ndryshime, në fakt nuk po shëshqi po mërë një masa edhe për t'i ushtru ato kompetenca që i keni. Pra, për t'i largu nga skema pensionale njerës të cilë e marin pa të drejt ligjore. Ta mund të kënë qenë edhe veteran, po dikush si zoti Fatmiru Molli, që ka qenë dje, është deputet, merë rogë, pra ndaj edhe nuk merë, nuk ishtë dashë me marë pension veterani. Pra, 65% e tyre marin pension. Që ka jeni të bu me pastru këta? A keni marë nëjë masë? Sepse po e pastru të hekën krejtë këto probleme. Që është edhe keni drejtë me... Tash, cili është pastru si? Ne... Jo, po pyet tjetër gjë. Po, jo, po do të thënë ju në të gjitha që janë martrues. Jo. Pyetja ke cilt janë duke punu të pa deklaruar. Është puna e pa deklaruar, po besoj po i referoni apo jo. Absolut, jo. Ka dallim të madh në shifra, do të thotë, nëse janë 65% të veteranëve duke përfituar skemën, në kjo nën kupton që 65% të veteranëve nuk punojnë. Nuk janë punësuar tjetër ka. Ligjërisht. Ndërsa papunësia në Kosovë vlerësohet 25-30%. Kjo është përputhje tetë e madhe për të qenë e vërtetë. Do thot, ekziston, do thot, spaku një dyshim normal që mbi 30%, mbi gjysma e atyre që përfitojnë, mund të jenë që kanë punë të dytë dhe nuk deklarohen. Nuk mendoj dhe ka argumente për këto. Dhe më thonë, nëse flasim që 60% qenë ka shifra tek veteranët, që është popullata absolute, pra, nuk ka relativizim. Shumica ma shkubore, që është popullësia dhe ma e vore. Nëse shumfim të tregu i punës, njëra si logaritët papunësia, pra, shifra e papunësis është nbi popullatën aktive, që kërkon punë. Ne popullatë të moshës punës dhe tafë për punë, dhe dojtë i kishim rrëth 1 milion banorë. Dhe i kemi të punësum rrëth 380.000 aktualisht. Pra nëse shofim këtë proporcion, vije pikrisht aty, do më thonë të 60% që edhe mos aktiviteti, po kure heq fuqin punëtore jo aktive dhe përpjeston pastaj të punësuarit me të papunët, del kjo shifra kështu. Po nëse e merë në vlera absolute, pra është aty e për afert. Mund të ketë raste, mund të ketë... Po kemi papunësirë 60% realisht? Mund të ketë, jo, po kjo nuk është që për e themë, unë. Kjo është mënyra si kalkulohet, si kalkulohet papunësia, është shështje statistikore. Pra, po kalkulohet mbi populatën aktive, dhe që është e aftë dhe dëshiran me punu. Por, mund të ketë edhe raste që, si temë, janë të pa deklarum, punojnë të pa deklarum, në mënyrë që të përfitojnë nga pensioni i veteranit. Vesh një përmishtim të nëse më lejohet se duhet me bëtë dalimin gjenorë, sepse inaktiviteti është rritët shumë për shkak të grave në tregun e punës, ndërkohë që të veteranët është kryesisht bura. Pra nuk do duhet të aplikoje njëta përqindje. Po, me gjitha të kjo përrijohet prapë, kur momentin kur ka, ndo më thonë, një t'hyrë, ka incentiva pastaj për të arritat të reserve wage. Mund të bëjmë diskutime edhe ekonomike këtu, po vese që është jashtë... Se vese që merë vesh dikush, në andej ekranit që mund dhe më mble dhe ekspert familjar me nga të regu që do. Ma shumë në kisha dashtë me në të regu që se ka plet raste, ku një njeri që okun veteran, përshka këtë këti ligji me i fitu edhe 170 euro, ka thonë në përshkojmë punë, po a mund është, mi apo gruzë kontratën, edhe mi a qitë rrugën që për marë aktualisht në punë, me qitë në amën të gruzë, e unë mi marë edhe qatë pension. Ka plet rastë të tila. E për tash kjo është e fatkecia e dizajnimit të skemave të tila, që thashë në dizajnu keqë, se nuk ka qenë synimi këtu,
Do më thonë për me gjithë zhidje për veteranët, për me gjithë zhidje dinitetshme për me imbështet veteranët, ata që kanë luftu. Synimi i partive politike të gardës vjetër çdo herë ka qenë me siguru vota. Do më thonë me buxhetin, me parat që ipën, shumë leht ke mujt me gjithë zhidje për gjithë veteranët e vërtetë. Cilë është zhidja të ministrë? Se na pio pyesim çfarë është zgjidhja, jo po thoni këta kanë bokes për pendime se kanë bokes. Çfarë është zgjidhja? Jo, po smunë edhe bash çka kallaj me kalu se tash po vini argumentet e çtyne që kanë bokes, po thonë ta po thonë çështop se s'pi apo çështop. Unë skulptar argumenti nuk solla, unë solla pyetje. Cila është zgjidhja mirë sipas jush? Unë po diskutoj pse s'po ja bëjmë çka kanë bëu ata. Po mirë, cila pyetje zgjidhja mirë sipas jush? Që ta vëdo me dëgjim se kjo është. Ne lejoni ta ndërtoj argumentin edhe dalim edhe aty. Dhe më thonë, të kalumën, qka ka ndodhë, synimi ka qenë, tu fillu pe i frymjes listav, sa ma shumë vëtus me siguru. Jo mi trajtu veteranë si dohet. Njëjtën gjo e shohim edhe tash. Dhe thonë, nëse i ndëgjo një partit opozitare, asë njona nuk të popi pastrojmë listat, po thonë, rrit në qështë një herë, pa i pastru listat, ma zane i këqyrim. Se synimi është që ata vëtus që i kanë, me i rujtë. E qëllimi jonë si qeveri nuk është mi asiguru pragun, elektoral asë një subjekti politik, me pare taksa paguzve. Synimi jonë, si qeveri është, me i trajtu dinitet shën veterant. E tash dalë të zhjithë. Jo, tash ma zhjithën. Si duhej? Jo, më falë, ministë të lutëm. Po, se po. Si dole atë zhjithë, ja, po më ndërpej. Jo, ani po të ndërpej se po e mdoj me një video, për shkak se po i referohesh këtyre që i kam fry listat, si pas një njerit që është deputet në radhët e vetë vendosjes, e që nuk i takon kësaj që ju po e quani, a i thot diçka tjetër. Ju lutëm regjia, video numër 7 të deputetit Fatmir Humolli. Dërsa ministri sillet në këtë variant me një gjak ftoftësi ekstreme në raport, a i nuk i vlerëson veteranët e luftës. Edhe unë e kom obligim me kon krah veteranëve të luftës, pa mvarësisht të gabimet që mujme i bo veterant, pa mërësisht për sieljeve, mund duhet me i dalë në kra, se ka obligim qeveria me ju ndihmu veteranve edhe me i sharu veteran dhe i skajt. Qeveria nuk i ka sharu veteran për problemin asë për këto e ligje, se pjesa dërmuse e veteranve nuk i kuptojnë këto nene, këto pika që këfare për i diskutën kush dhe qoftë. Ajo dorsht me diskutue edhe nuk ka të drejt kërkush me më ndërlidh me veterant këtë Komisioni për se listën e veteranëve nuk e kanë bo veteranët, e ka bo komisioni qeveritar. E pse me pas pasoja veteranë i luftës, i cili ka luftuë, i ka kryu qëtë kushte që ne sot me diskutuë lirëshëm, me pas pasoja për shkakt mashtrusve si veteranë që e ka bo prapë komisioni qeveritar. Mes të tjerash, Fatmir Humolli tha që Hekuran Murati, Ministri i Financave, nuk i vlerëson veteranët. Po mendoj tash këto mendimet personale ose vlerësimet mund të jenë gjithfarë ne kemi diskutuar me grupin parlamentar tash për fat keq deputeti Humolli nuk ishte në mbledhjen e fundit pra ku diskutuam këto gjëra shpeshherë deklarime pra un megjithatë du t'i kuptoj dhe i mirë kuptoj edhe veteranët pra që mund të informohen gabimisht nga çarçet caktuar dhe pastaj e marrin si të mirëshenat informat dhe japin deklarime të tilla. Synimi ju në si qeveri është që edhe kur të bëhet reforma pensionale, po të trajtojnë edhe pensionistët diniteqëm, por edhe tek çështja veteranëve, vetëm llogaritëni, do më thonë, nëse pastrohen listat dhe vije numri aty ku është, me këtë buxhet çka mund të bëhet. Tash, po të pyetësha unë, do më thonë, mos ta kishim këtë situatë, se normalisht që kur bëhet një ndërtim i një skeme, pastaj është shumë vështirë me bë ndryshime. Se është sikur ma lehtë ndërtoni shtëpi tre se me renovu. Mirë, po Po të isha prej filimi, do më thonë, synimi do të duhet kishte qenë që për këta veteranët e vërtet, që kanë reziku jetën, do më thonë, po flasim, synimi do të ishte me siguru vende pune, me ju siguru mirqenje. Jo me ju thonë, e diçka, po i bojmë një 60.000 vetë, ta kanë ishën e 70 euro, ju në votën i zgjede të ardhshme. Do më thonë, siguran shpi ati që të ka nevoj për shpi. I siguran vend pune ati që ka nevoj për pune. Veterani ka luftu për lirin ton, po dhe për të ardhmen. Nëse fëmiu i veteranit shkollohet, shkon në fakultet, zgjedh një drejtim, pse mos më ofrojnë një bursë? Do të thonë, kësaj do duhet të mendohej. E jo
të thuhet gjithve 60.000 ka 170 euro, se përna vynë votat, mirë për përmi marë të 170 euro, s'kini me punu. Edhe pastaj me detyru veteranin, edhe me orë citata tila që shë e përshkrujte, dhe në thonë, ndoshta edhe me mashtru sistemin, duke të ndu që me e mbyllë mujin me muj, se zdalin 170 euro, do të pa tjetër me punu, s'munët me majtë kërkush familje me 170 euro. Po synimi do dojtë ishte me i rinë të grunë trekt punës, me ofru trajnime, me ofru grante për biznese. Pra, jo të ketë kësish përdari uniforme për sa ma shumë vota. Këto e kanë bo qeverit e kalume. Ne që jemi të interesum të abojmë këto, ne jemi të interesum të pastrojnë listat, fillimisht, dhe do të këtu tash si proces nëse pytëm, unë me ndoj që fillimisht do të ishte një qasje shkencore. Pra shkencore dhe historike dihet se si kanë qenë strukturat themelore, kush kanë qenë inicusit, beteja, tek gjitha këto, e tek pastaj dalim edhe tek struktura, do më thane, përgjithshme e luftës shlirimtare. Pra do t'i parapri edhe një qasje shkencore kësaj pune. Ju vetëm t'lihet në vendimarin e disa personav që të bojnë qush kanë bo, do më thonë edhe i kanë fry listat, se e kemi po, jështë lanë politikës, jënë bo 60.000. Nëse më lejot, ministrë, i kanë dy pytje, dhe një komendë dhe dy pytje për këtë që për e thu, do më thonë, në edhe vizion, ose si dhe të zilë që ti këtë... Po të isha për filimit, të është normalisht që duhet marë konsideratë shumë ma shumë faktor. Këtë duhet pas parasysh një gjë, që unë mendoj që kur flasim për punësim të qytetarëve e kështë më rallë, ndihmes aty ku ka nevoj ma shumë, pra për i trajtojmë edhe veteranët si kur qytetarët Republikës e Kosovës, që natyrisht që janë qytetarët Republikës e Kosovës, dhe duhet trajtuar ashtu. Pra unë besoj që vende pune ju jenë t'interesu me gjithë edhe për qytetarët Republikës, kena s'ken luft, apo jo? Do më thonë, do t'kishtë me qene qëtëshme, po t'vim të qeveria juj me program punësimi vetëm për veteranë. Dhe këtu për trajtojnë si kur qytetarë. Edhe në për familjet që nuk i kam punë të mirë financiarisht, kena po s'ken familjet të veteranve, natyrisht që du të me ndimu me bursa, du të me ndimu me shpi, du të me ndimu me qka do që të kanë nevoja ta, për ashtë natyrisht sa ka mundësi i shtetit. Pra, unë e qka po thëmë është që, përsa i përket veteranve, ose do t'i trajtojmë si veteran, dhe si veteran pastaj do t'i kenë disa beneficione që i dalojnë ata për qytetarëve të Republikës Kosovës, sepse po i quajmë veteran, po ja uvlerësojmë sakrificën që ata e kanë dhënë, e që është ma e madhës që i gradhën atje. Të me thonë, nëse dojmë me vequ, veteranin dojmë me vequ edhe kështo. Nëse nuk dojmë, nëse themi që ju keni luftu për lirinë e këti vendi, për zhvillimin ekonomik, për progresin e për barazin, dhe do t'ju trajtojmë sikur qytetarë barabarta, dhe s'po flasim për veteranë ma. Po flasim për qytetarë të Republikës, dhe natyrisht që u pajtona plëtsisht që për qytetarë të Republikës do t'me ha vende pune, do t'me bo skema socialit të cilat kryojnë barazin e shtë mëra. Pra, ideja është që për brenda kësoj logike, do me thonë, nëse e marim kategorin e veteranit si të veçant nga shoqëria për shkak të kontributit dhe sakrificës, atër për brenda soj, zgjidhja do të të ishte zgjidhja që krijon barazi të tyre me qytetarët e tjerë të Republikës së Kosovës dhe atyre me zveti, që e përmendet ju dhe me thonë që kjo shështësia 170 euro të gjithve, edhe unë e pajtona me juve që nuk është e drejtë. Po pastaj kjo shështësia është përdorën nga qeveria ju në skema tjera sociale, apo jo? Prej 100 euro, e derit e skemat për lehonat e papuna, lehonat e punësuar, a kështu më rallë. Pra, nuk është se jënë marë parasysh, me sa e kom pohone, dhe mund është me nga spjegu, nuk është se jënë marë parasysh rrethanat, ose të ardhurat familjare të personave të saktuar që kanë përfitu, dhe tash duke u dhonë në mënyrë të barabartë se cilit njëtë, me përjashtim të atyre që e kanë rogën për minimi euro, pra, të kjo për fjase skema e fundit, atëherë këtu jënë kriju pa barazit të reja atje. Sepse ka pas raste, për shembull, se besoj që ka raste që dikush ka përfitu 200-300 euro një familje tjetër në bazës si ka përfitu heq, për shembull, një familje ku i ka tazëm dy të punësuar, dy prindrit janë të punësuar me ka 700 euro, i kanë marrë ka 100 euro, apo jo. Ndërkohë që një familje ku është veç dhe i punësuar 1200 euro, si ka marrë asnjë. Dhe tash kjo familja që i ka 1400 euro të hyra, i ka plus 200, familja që i ka 1200 euro të hyra, se ka asnjë. Do me thonë, edhe këtu është kriju, dhe unë kjo ka qenë vretja kryesore që kom pas me këtë skemë, është që s'ka pas së një strim, e asë kompleksitet progresiv për brenda skemës, që dhe të kryon të barazima shumë poshtë. Dhe mendoj që kjo është një prej kështu probleme më të mëdha që e kam me qeverin Kurti 2 në raport me skemat sociale të cilat janë apliku deri tash. Pra ka një loj mendimit të sheshtë, e jo progresiv që dhe duhet të ishte, si me thonë, politika ose baza e politikës së një partijë socialdemokrate, kur flasim për transferet, po edhe tatimet. Po, tash, fillimisht, atësaj që u referova, e sqarova, po besojnë fillim, që po duhet të bëhej prej fillimit, do duhet të siguroheshim që kategorin, pra, më
si them ashtu që ka dhënë kontributin më të madh për shoqërinë tonë, ta trajtojmë dhe të mos lejojmë që askush trajtohet pa dinitet. Do thonë të lihet me 170 euro apo të lihet në kufit të ekzistencës. Dhe kjo bëhet duke ja siguruar mirëqenien. Nëse ka nevojë, nuk ka kul mbi kokë, do të sigurohet banimi. Nëse ka nevojë për punë, pra nuk duhet të ketë kësa çështje që gjithë njësoj, gjithë ka 170 euro, sikur ai që është milioner ndoshta punon, se nuk ka nevoj, e sikur kjo tjetëri që s'ka kul mbi kokë 170 euro, se kur s'ka mu bo shpi me 170 euro, apo jo? Do thonë, këto e thash, këtë dalim duhet të bojmë, sa i përket krahasimit tash. Sa e këllum ka 190 euro, se është e një dhe që? Nëse dojmë e bo krahasimit tila, unë mendoj që krahasimit është i pa qëndrushëm me që ka kemi bo tash së fundmi, për shak se po flasim për një mos të njëhershme emergjente, ku shpejtësia e zbatimit është faktori kyç. Po që ka këtë problem. Do më thonë, jo, na po pajtohemi që jo çdo herë ti mundesh me mbrit drejtësi sociale 100%, apo jo? Para më ndonë, 1 euro dalimi. Pra, ti mund... Ata që i jepin ma shumë, ose tatohen ma shumë, pagën e tyre, i bjen që nuk kanë marë. Pra, në rrasë e kom 1.000 euro rrugën, nëse e kom 1.000 euro, nuk marë pare për shkak se... Edhe pse tatona më shumë se ai që i ka 999 që i merr 100 euro. Po prandaj edhe tatosh se merr më shumë. Po të thonë secili do të ta bart barrën sipas mundësisë. Po ti ke raport me shtetin. Për 1 euro më pak i ke jap atij që i ka 999. Po këto besoj mundesh me visarin me diskutu dhe edhe më sot ky. Pse duhet më pagu më shumë? Edhe pse do të thonë se nuk ka kohë nëse i keni mirë. Ata ne janë seroj, ne është çështje. Jo, po nuk po duhet, domethënë ta marr kohën e emisionit. Ku duhet realisht, te skemat, ose te masat, se nuk jenë skema realisht, kjo ka qenë masë e njëhershme. Dhe, për shembull, që veç më e marë... Kjo e Leonis, me sa di, është skema, po jo? Po, e Leonis është skema, po është qështje tjetër aty pas taj. Aty progresiviteti është qlirimi i grus. Po është qështje tjetër. Dakor, po prap të ajto njëk. Investimin e qendrës, domethënë, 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 investimin e qendrës, domethënë,
këtu. Se do më thonë, sa ma shumë kriterë që qëtë, komplikohet zbatimi, zgjatët verifikimi, edhe nëse ideja ka qenë me undihmu sa ma shpejt qytetarve, cilët kanë qenë gjendit të fështirë, unë mendoj që kemi mri që linim. Kjo e vazhdushme që të mjashtë të vetës është kujt për indihmojnë. Nuk është e vazhdushme kjo. Për shkak të racionalizimit kohës i kam dy tema te për të rëndësishme. Është çështja e çmimit të naftës, por më lejoni të bëj thirrje në sondazh. I pres 15.000 vota sonte, 9.771 kanë ardhur në pyetjen. A është dashur qeveria Kurti ti përfshi veteranët në ligjin për pagën minimale? Po, jo, nuk kam mendim. 9.771 vota kanë ardhur në vetëm live në Facebook. Cila është vota juaj? Deklaratën e Memli Krasniqit në raport me çështjen e akcizës. Qeveria Kurti po krenohet me të hyrat nga çmimi i naftës. Urgjentisht të hiqet akciza, vedo 12 regjia për të manxhier më njëherë pas kësaj deklarate edhe foto numër 1. Që përsoj përket shumë çmime për naftës, konkretisht para gjithash të hiqet akciza për një periudhë 3 mujore, qërtuat mundësia dhe zvoglimet ose ulljes të vëshës për një periudhë caktuar, në mënyrë që qytetarët të paguajnë më lirë. Sot paraqitet 64 cent nga çmimi që ne paguajmë për çdo litër naftë, por edhe benzin i shkon qeverisë. Pra qeveria është duke i rritur të hyrat përmes ngritjes çmimit, dhe pastaj po e na e shet neve si sukses në grumbullimin e taksat. Por realisht është duke e vështirësuar e duke përkeqësuar mirëqenien dhe jetën e qytetarëve. Duhet marrët një veprim shumë i shpejt. Të hiqet akciza naftë për një periudhë caktuar, spaku ndoshta deri në fund të këtij viti, edhe që të lejohet funksionimi i tregut lirë e po ashtu edhe të krijohet mundësia që qytetarët vërtet të kenë mundësi për të paguar naftën, sepse ky çmim që siç kemi thonë edhe para 3 muajsh do të shkoj deri në 2 euro, po bëhet fatkeqësisht realitet dita ditës. Ju lutem foto numër 1.
Lumir Abdigjiku, kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, pasi që ka quajtur qeveri arrogante, qeverin Kurti ka thënë, çmimi i naftës këtë mëngjes shënon rekord të ri prej 1 euro e 90 për litër, derisa inflacioni gjithë mbarshëm ka arritur në plot 13%. Në këtë krizë të pa precedent, mos veprimi është krim. Sot dorëzojmë në kuvend kërkesën për debat parlamentar dhe rezolutën tonë me kërkesën e njëjtë si 100 ditë më parë. Po të veprani me kohë, përballueshmëria jonë do të ishte më e lehtë, po të vepruam sot do të bëhet edhe më e thellë, ka shkruar Lumir Abdigjiku. Tash, po të mos e njifja dhe po të mos e dija që kanë kry për ekonomi, diçka kësha me thonë s'kanë lidhje me ekonomi. Se do më thonë, nuk vynë shumë shkollë në ekonomi, që me ditë që është paradoks me kërku me ullë gjitha taksat dhe tyrat e shtetit, në anën tjetër me kërku me i rritë shpenzimet. Do në gjdo krye familjare kuptën këto, që me ullë rogën e me i rritë shpenzimet, është bankrëtim. Këto po e kërkujnë këta. Do thonë, këto e në mas të tepër kërkesa populiste, se nuk besoj që edhe bashkë se dinë që ka po kërkojnë, po tash duhet t'i trajtojmë sa e në realiste, sa është efekti tyre, edhe a do të përktheheshin me të vërtet në përfitim për qytetartë. Argumenti i parë është që kjo nuk përkthehet. Do më thonë, ullja akcizës, sidomos në një ambient inflacionar, apo e qëfar do edhe të vëshës, ku çmimet lëvizin gjatë ditës, më shumë se një herë ndoshta, mundet me pas efekt për koshëm 2-3 ditë e para me u reflektu, dhe ridiku, pastaj vetëm reflektohet në rritje të marzhës fitimit për tregtarët. Asnjëherë deri sot këta, se do të thonë shumë kështu simptomatike, kur dalin edhe thonë qeveria po pasurohet. Qeveria s'pasurohet, qeveria mlel taksa dhe i rish përndan. Kjo është funksioni i qeverisë. Po, do të thonë pas mermerita, sa më shumë që mlel, sa më shumë që mlel qeveria taksa, ka mundësi më shumë me i rish përndan ata që kanë nevojë më shumë. Do të thonë argumenti i parë është se këta nuk po kërkojnë asnjëri që bizneset mos me manipulu me çmime me ul margjën e para. Edhe në anën tjetër po thonë qeveria leti ul hyrat. Tash qeveria sa më shumë ai rrit margjën, edhe ti merr më shumë. Edhe nëse si edhe nëse jo, edhe nëse qeveria i ul hyrat që tazojmë, sa përkthehet kjo. Kemi shembuj, për shembull, unë e pata edhe një shkrim para dy dite. Në vitin e kaluar kemi pas uljen e TVSH-s për sektorin e gastronomisë. Do thon 18% 8 ka qenë për tën vitin. A e keni vërejt ndonjëri për juve që është reflektuar në çmimet e produkteve kjo? Asni kafe nuk është ul, nuk është zbrit çmimi 10%. Jo, do thon i kanë marrë çmimet përkundrazi kur ka skadu masa, do thon kur ka skadu ligji që është kthyer TVSH-a prej 8 prap 18, janë rrit çmimet për me mirëmbajt marzhën e re të fitimit. Në gjashëm, pëndodhe edhe në shtetet tjera. E keni rastin në shtetin e Gjermanisë, ku qeveria njësoj pra ka marrë vendim me ullë akcizën, dhe pas disa dite që është reflektu dhe ridiku, prap qmimet që në këthy pëthuj se nivelin para prak, sepse tregtartë, bizneset e naftës, korporatat e naftës, vetëm e kanë rritë marzhën e fitimit, dhe tash qeveria atje po diskutën me apliku një taksë speciale për fitimet të pricë, pra që me ja marrë këto fitimet. Do thonë, kjo është realiteti. Pra argumenti parë, për ata që marrin s'paku mësim nga e kaluara dhe din ka pak ekonomi, është jo domos do, e si domos në ambiente inflacionare, nuk përkthehet çfarë do ulje. Kjo shka kishë me rezultu është tyra ma të vogla për shtetin, që nënkupton më pak mundësi me ndërhymi ndihmu ata që ka nevoj. Argumenti dytë është një politike t'ilë është regresive. Edhe ju ndihmon atyne që kanë ma shumë pare, atyne që kanë rrogat ma të nolta. Dikush që ka rrugën 1.000 euro pagun shumë ma shumë të dhëshë e akcisë, dësa dikush që ka rrugën 200 euro. Edhe qka bën shtetit tash? Nëse prej këti që ka rrugën 1.000 euro, për i mledh ka 200 euro të atibet totalisht, në tërsi, për këti që ka rrugën 200 euro, mundet mi mledh në 70-20 euro të atime. Do në thoni merë 220 prej dyve, këti dvarë frit ja merë 20, po ja këthen 220. Do të thonë, merë më shumë prej pasurit e rishë përndonë të këta që ka nevoj. Kurse, që ka propozojnë këta, është mi olon, mi përgjysmu të azojmë, këti merë ja veç 10, falja 10, do më thonë, përfitimi për të varflin është 10 euro në mujtë, të azojmë, kurse për të pasurin është 100 euro në mujtë. Nëse kishim me përgjysmu të hyrat nga taksa. Du me ju referu edhe një kalkulimi që e kom pa që është bo nga Avdullah Hoti.
për shembull, prej LDK, se në këtë frymë është bë. Do të thonë thashë qeveria tash TVSH po mbledh më shumë. Edhe kishë logarit që dikun 13 cent TVSH tha më shumë, e këta ishtë dasht me ullë. Tash fillimisht, duhet ta kuptojmë që është koncepti i elasticitetit të çmimeve dhe kërkesës në raport me çmimin. Kur ka rritje çmimit, bje kërkesa. Dhe neve na ka ndodhur kjo. Do të thonë këmbë këtu dhonën atë doganës dhe kërkesa për naftën, për shembull për muajin maj në vitin e kaluar ka qenë 60 milion litra shitja. Po. Në muajin maj të këtij viti është 50 milion litra. 10 milion më pak. 10 milion litra më pak. Do të thonë bjen sasia që konsumohet për shkak se ka rritje të çmimeve para. Kështu që kjo domosdo përkthehet çdo herë në hyra më të larta. Po edhe nëse po e llogarisim që çen kanë 13 cent më shumë. Se tash edhe për referohemi kësaj 100 euro ton e quishin limosh. Do të thonë 100 euro çka janë këto limoshe 100 euro. Tash me 13 cent po na bojnë revolucion. Do të thonë, me këto 100 euro që i kemi shpërndar na, yli. Që këta kanë thonë limosh, mund është 770 litra me i bli. Po, naftë, po, me qëmim të subvencionum, ose me qëmim të reduktum si pas propozimit tyne, 770 litra. Do të thonë, efekti është shumë më i madhë që ka kemi bon na, se sa qa po propozojnë këta. Po, pajto, po është një farbindje që do të thonë, gjithë herë me centa që shtu. Po pajto, me u pajto, që... Ekziston edhe një problem tjetër, po e parashtron pak situatën thutë se nuk mund në më bo dyjat. Të thutë se nëse qeveria ullë akcizën, naftëtari do të përfitojnë gjithsesi. Cila është mundësia me ndodhë dyjat? Edhe me ullë qeveria përfitimin në kohë krize, sepse është kohë e përkoshme, po supozojmë, do tjetë për derisa zgjatë lufta në Ukrajinë, do të ketë krizë në naftë. Cila është mundësia që në negociata me naftarët të vinin në dakordim, që as ata mos të rritin përfitimin, po edhe ju të keni konsiderat, sepse në fund fundit, nëse ka ra konsumi, ka ra edhe të hyrat. Nëse bjen, nëse rritet qarkullim, nëse bin qmimit dhe rritet qarkullimi, prap të hyrat do të rritet. Dhe shka mund shkaktoj kjo, është një kriz matë madhe. Do të sepse gjithmonë po i referoni, kemi kapacitet të ndimojmë ati të doptit, mirë po qeveria nuk mirët vesh me doptin. Mirët edhe me të fortin. Bile është shumë e rëndësi mu marë me të fortin. Po ju tregoj një kriz tjetër të mundshme, cilën unë e parasho. Është kriza e sektorin ndërtimtaris. Keni rritje të çmimeve në se cilin artikull të ndërtimtaris. Prej qelikut e deri të cimenta. Rëth 50%, 60%. Te druri, te tjegullat, te se cili elementi ndërtimtaris. Dhe para se këtu, kjo çka do të bëj? Do të rrisë çmimet po ashtu të shitjes së patundshmërive. Dhe gjitha ato pare që na krenohemi që na vinë për diasporës, një pjesë e madhe vjen prej blerjes patundshmërive. Nëse çmimi i metrit katror hyb nga 1200 në 1600, në 1500 në Prishtinë, blerja do të jetë shumë e vogël këtë vit. Shitja do të jetë shumë e vogël. Dhe ata kreditat ndërtimtar mund të jenë edhe në sisteme kreditore, të cilat po nuk i realizun shqitjet e dua, morën edhe të kolapsojnë. Pra, qeveria përveç se mirët me skemat sociale që është e drejt, menoj që duhet këtë kujdes edhe ndaj të fortit, jo për shtë të mbrojtur e për të ashtyr, sa për ta të siguru që nuk bjenë. Sepse para, bjenë edhe i varfri. E mund bjenë edhe qeveria. Pra, i kemi spaku dy sektore të cilat unë menoj që një ndiku te i mase nga kriza e luftës. Është nafta, gasi, dhe është pashtu ndërtimtaria. Po s'klasin për ushqimin keni marrë masa. Mirë, po pse keni vendosë, cili është kriteri me cilin ju vendosni ta subvenciononi energjin, edhe produktet ushqimore, por jo edhe naftën, edhe jo edhe qështjën e ndërtimtarisë. Ku vjen qaj kuti matës, ku është aj arbitraritet, cila është ajo farë logika, ku thu po hite të ushqimi, po hite energjia, po s'po hitë e nafta. Minister, këtu të mbajshinim përshka këtë marrë edhe një qështje që pëtë më shtru visari dhe më pas dhe të shirajt kalohet të këtrusti në 10 minutat e fundit. Kështu, nëse më lejohet vetëm pak se, dhe më thonë, ministri po fletë shumë, edhe unam një bokët vrejtje, po nuk po e ka ndryshe, ka konceptu emisionin, që po fletë shumë për që shkanë gabim të atjerë, që kanë bo gabim të atjerë, shumë pak po kalzonë se që ka dhe me bokëta. E unë kom prit për ministrim dhe kalzonë që ka me bo qeveria, kurte dy,
për çështjet për cilat po flasim, më shumë se sa çu ka nga bukta, se besoj që votues të di. Dhe po ashtu po i ka disa pasaktësi për mendimin tim që do të mbi vëm pa. Domethënë nëse do të më diskutoj, diskutoj nëse jo jara. Spari, kjo ndërlidhja e veteranit votues, edhe veteran votoi vetëm për këtë, pra që skema e veteranëve ka qenë jo, si pasaktësi më vëm pa. Domethënë kjo nuk mundi ju me ditë, edhe unë besoj që ka shumë veteran që vetojnë vetëndosin, nuk jenë veteran votus vetëm të PDK-s të dhe të AK-s. Për shambull, ka subjekte të tjera e kanë hallën se kanë një votus atë. Për shambull, e për shambull, këta nga një krasnisë e kështu me radhe kanë votu veteran, apo jo? Në më thonë, në dhe këtu e ka përmendaj. Pra, unë mendej që është formë e... Nuk e thash asë njerë ato. ...sofistikuar e manipulimit me një fakt. Asë njerë se thash. E dyta pastaj është që prap duhet me vëm pa. Në më thonë që kur të kritikon shëshcin, do shme kritiku dhe shëshcin tane. Pa mbashtisht kushteve në cilat prëdhan. Në më thonë, ju të në kohë për fëllin që duhet me marë ma shumë ati ku ka ma shumë, me dhonë ku ka ma shumë nevoj, po pastaj kur për jepni të me njëj, nuk për e kështë kush ka nevoj ma shumë e kush ma pak. Dhe kjo është problem për mu. E treta, për shembull, e kam pa, e përmendët edhe ju te paga minimale, edhe te heqja e tatimit për këtë transhin 250 euro. Dhe më thonë, që është shumë e mirë, e përshëndes plëtsisht. Vetëm se mendej që du mjë kalëzun që të darve që mësë të presin shumë, se 6.8 euro është aja, dhe më thonë. Që nuk është në e fa shumë e shumë e madhe që ka me marë për shdejtë farë rogë, e me menu ata që tash, kur të vinë këto, ka me pasë gjatëri në për markete, si që ka pasë me 100 euro, së zbesej që ka me pasë me 6 euro e të lejtë. Thatë 707 litra, 77 litra me 100 euro, minisio, 707 litra, se e poni në aftër shumë lirë, do me thotë. Jo, tash me qmim të zbritur, po me qmim të zbritur, me minus 13%, po 777 nuk vjenë, me minus 13%. Si bjenë 707, 77 vjenë. 13 cent, jo sa litra mund të blehe. Po jo, se ju thatë me 100 euro tonë e blenë që kaqë. Jo, me 100 euro sa litra me shmim të zbritur. Do thonë zbritja që aplikohë 13 cent. Sa 13 cent që a i ka një 100 euro? Që për kërkohët... Aha, po ajo është veç dalimi në shmima, ajo nuk është shmimi i litës në ofës. Jo, nuk e thash. Se qashtu e pra. E tash, e kom një pytje që menej që si u takon juve drejt përse drejti, po naturisht që edhe ju besoj që preke një peksoj, se dikasteri juj. E kemi këtë, si me thonë, diskutimin e fundit për zhvendosjen e festivalit Sunny Hill në Shqipëri. Dhe tash, nuk po du me hy aty, do me thonë, të qeveria letrat e kështu me rallë, po nga perspektiva ekonomike, cili do tjetë dëmi që i shkaktohet Kosovës? Nga shvendose e këti festivali. 50 milion i përmend i erion bilija i që do t'i fitujmë në ditë. Sepse po, erion bilija që kemi përfitu 50 milion, ne këtu kemi pas shifra prej 22 milion që kemi fitu në herën e fundit, dhe në 10 milion, tash nuk e di së është a e shifrë e sakt, dhe a e shqeni këtë si një lojt dështimi të qeveris me majtë të festival që na po flasim këtu për aspekt në ekonomi, po ka edhe merita shumë tjera, edhe zhvillime shumë tjera pozitive, ose potencialisë pozitive për Kosovë. Tash, me shku një nga një, dhe më thonë, fillimisht këtë sëqarimin me 100 euro, që ka të thash, ose ndoshta mund të takim thonë, takim formulu gabimisht, ideja ishte sa zbritje, dhe më thonë, sa ndikim mund të ketë këtë 13 cent, që nëse e përkthejmë në 100 euro, ose 100 euro shenë në zbritje pe i 30 cent, 30 cent. Vetëm se e përmendë është 770 litra gabimisht, që ato do vishdo është me përmendë shumë, nuk është e naj... Nuk thash që kjo është manipulim, veç gabim. Dhe më thonë, po e sëqarujma, dhe u sëqaru. Tek, po i këthejmë tash të qështjit që unë ngritën, që po, unë që ka adresova ke argumentet në raport me këta shka po kërkojnë. Këta po kërkojnë, heqë akcizën edhe leje pastaj dhe praj tregu si dalë. Dhe thonë, aj argument bjenë, sepse kemi shembuj e shembuj që nuk funksionon asisoj, si do mos tani. E tash, nëse ka dikush që ka dhe argumente që pse edhe s'po e zbrit një margjën e fitimit të trektarëve edhe akcizën. Këtu pastaj vim të argumenti dytë që edhe ashtë, është politike, regresive. Do në thonë, nuk është se i ndihmon më shumë ata që ka nevoj, për kundrazi. I ndihmon ata që i kanë pagat më të mëdhaja. Pra ndaj, është pështirë të bëhet. Tek qështja e që u përmend... Po tja, po menon që vesh njështë me pagat dhe e vëzisin kjerin... Jo, jo, nësë po mendaj... E kura natë, më da, nësa njeri përdojnë, do mërë, nuk besoj që ka shëshni me ma shumë makina, do të të përjashtimi, me thonë, të pasurit përdojnë ma shumë naftë, se të atrit mund tjetë i sakt, por nuk është aqë endame si me thikjo pun, do mërë në egzistojnë, krejt kategoritë, shëshnore përdojnë makina, edhe përdojnë naftë, nësa ata prekën,
Unë menoj që ja vlen të mendohet, edhe nuk mund të përjashtohet argumenti me thonë, po pse naftarët fitojnë ma shumë. Jo, i ulë naftarët edhe i thunë që kja është baza me cilën ne hecim, ne bëjmë këllëshim, ju e bëni këllëshim. Dhe po, pasa do pak lecohet. Besoj pajtoheni që po, ulje atë hyrave, për mes uljes taksave të atimeve, ndikën rjedhimisht në ulje të mbështetjes. Ne, pej naftës, tash nëse e marim, dhe më thonë, se është përmendë dhe pej zëvendës kryeministrit, dhe këtu kisha pas dëshirë më citu e plot deklarata, dhe më thonë, juve shkja, nëse e shofim qka kam ledhë shtetit dhe qka ka rishpërnda, është një, si tem, shumë fish i asaj që kam ledhë shtetit. Për shemë, nëse shifet total taksa shtesë, se këta po thonë qeveria për rritë hyrat për akcizës naftës, total me ramjen e konsumit, janë 15 milion euro shtesë. Për 5 mujtë e partë vitit. Mirë po ne kemi këthy 100 milion euro të qytetari. Dhe dhe në kemi këthy gati 7 fesh më shumë. Kjo është qka duhet me bërë shteti. Se u tha parës qka po bërë një. Unë i tregova në fillim të emisioni qka po bëjmë ne. Dhe dhe në ne kemi marë veprime që deri tash jënë 300 milion euro vetëm këtë vit të dedikume për të ndërhy dhe për të mbështetë qytetarët. Të e masat një hershme, dakord. Po tash... Po, cili është vizioni për ta, mëse për këtu... Vizioni për të ardhmen, dhe më thonë, ka edhe politika tjera, jënë rritja penzionet që është bërë prej një janarit, s'ka penzion në 100 euro, që është rritje 11%, me gjitha të si përqindje, është 11%, është rritja e skemave sociale. Kështë me manipulimin, ministrë, për më faqë që për të tëmë, është njëjtë se me këta betatime. është rritja e skemave sociale 30%, shuma të jap me shuma si milion, për shembull. Tek skemat pensionale, shuma shtesë për si vjetë, krasu me vitin e kalumë, është 25 milion euro. Tek skemat asistencës sociale është 10 milion euro shtesë. Tek skemat për lehona dhe fëmijët... Për shembull, me ta temo një spjegova, këtë me mos 6,80 ma shumë. Tek skemat për lehona dhe fëmijët janë 45 milion euro shtesë. Po 6,80. Ta shëllë, po më pësni dhe s'po më lenin për ja përgjizën. Jo se po i përdor shifrat për më udokë, masat të cilat janë kështu shumë përdori shifrat faktike. Kur shpërndohen ato, dakord? Po dhe. Edhe unë për më, është faktike 6,80. Është, po. Pse nuk e thuni kur? Po jo mërë, po pajtona. A përse? Jo, unë e kom panë edhe në komisionë dhe gjithë dukur. Se është qështë e propagandës. Se është qështë e propagandës, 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 që i kanë rritë pagat 15 euro. Ka thoni kemi rritë pagat, 15. Edhe i kanë përdorë përqindjet, për me manipulum, po jo, po nësë po themi që... Ne po themi, pe bojmë këto për mi mbështet, që ata që tash mund të jenë situatë të vështirë. Sa do pak që është, po nuk është kjo e vetëmja. Që fa mbështetje është 6,80, zëtë ministrë? Zëtëri Jumeri. Që fa mbështetje është për një familje 4 antarëshe, ati sa i bjena jënë për kog, për antarë familje, si bjena 1,7 euro në mund. Për një familje 4 antarëshe ka shtesa për fmi, shtesa për lehona, rritjet penzionev, rritjet asistencës sociale, rritjet të mbështetjes për bujq, shtesat njëherësh me ka 100 euro për studentin, për pensionerin. Këtu po flasim për pagën minimale, na. Zotri Ymeri, kërës pëlqen, po ndërhyni dhe po thuni mësë manipulim e shifra. E përmendi Sanilin, jenam fund, e komë dhe qëshin e tusit. Të cilët janë punë dhe të cilët për shkak të ndryshimit të atimor, dhe të imarin 6,80 ma shumë. Po kjo është njëra nga shumë masat. Por ata punësuar, fokusuar thonë vetëm ja ta izolojnë të punësuar, është bota skema sociale mos i përmes se nuk i merrin njëjtë njëri edhe skema sociale edhe rrugë. Ata marrin se cili punësuar me pagë në 1000 euro, 100 euro. Ai ka marr 100 euro. Një herë. Mirë dhe për 100 euro i ka marr. Mirë dhe një herë. Tash, edhe 7 euro në muaj tjerë i merr ta çoshtë të. Muaj bojnë 84 euro apo ju? Ja. Domethënë se cili punësuar në Kosovë merr 184 euro shtesë. Ju vetë pra duhet të merrni herë. Tash, një herë i kanë dihmu qa mujë. Se cili që e ka pagën matë vogën se 1.000 euro. Po mirë dhe tash... Se këto të 4 pu. A ta jem të interesu me ndihmu. Mirë, vazhdoni. I më përdo. Që pytja këtë tjetra të Sani Hidle, apo jo? Po. Edhe ndërtim të arinë. A, tash cilën? Sani Hidlin, ndërtim të arinë edhe në trusë, të ljudëm. Ndërtim të arinë e vërtit që është problem, problem kemi edhe me kontratat. Dhe më thonë, nuk është vetëm sektori privat, du të potencoj që është problemi edhe me zbatimin e kontratat publike, sepse ka kontratat që janë nënshkru me qmime më tëllta, dhe tash ka ngecit punve, sepse pun krysi heziton
dhe më thonë me kry pun me intensitet lartë nëse qmimi nuk është edhe që i favorshëm për ta. Mirë, po për këto, po mësoj duhet diskutojmë tash mrena për mrena mundësive. Ne po presim edhe kalimin e rishikimit bugjetor, që kemi dorëzu në kuvend të jashtëzakonshëm, që pastaj të shofim për masa shtesë se çka mund të bëjmë. Mirë, po pra po them, ka një sekuencim, ka masa që janë marrë, janë mbi 300 milion euro që janë marrë deri tash, dhe do të ketë edhe masa tjera mbështetëse, dhe shpresojmë që më në fund po i tejkalojmë këto kriza, sepse u bë 2 vite krizë pas krize, do të thonë që çdo qeveri po ka probleme, nuk jemi vetëm ne. Tek çështja e Sunny Hillit, nuk kam shumë informacion se s'kam qenë i kyçur në çështjen. Mirë, po nga ato që pash, dhe më thonë, dje dhe sot, prej asaj letrës publike që ishte publiku, tash që ka mund të shprehi, fillimisht është keqardhje që nuk po mbahet Prishtinë, sepse ishte identifiku dhe ishte kriju si festival, Sunny Hill, pra bregu i dilit, që do të duhet identifikoj me vetë qytetin e Prishtinës. Dhe u publiku një letër publike që nuk mendoj që ndoshta ka qenë edhe veprimi duhur, ku me një farforme akuzohet gjëja qeveria që ka bo blokad. Unë sa kam ujtë me vrejt, edhe nga reagimet, edhe nga propostimet që ka bo edhe Ministri Kulturës, edhe në fakt diskutimin që kam pas me Ministrin e Kulturës, por edhe me antar tjerë të kabinetit, është që qeveria ka qenë dispozicion dhe ka ofru edhe alternativa pra të mbështetjes. Mirë, alternativa të tila, nëse flasim për toklet, flasim për festival, a nëse është kjo alternativë? Po mirë dhe tash edhe në të kalumën, dhe më thonë festivali ka fillu pa atuk. Apo jo, ka disa edicione që në mojtë pa atuk. Dhe që ka ka mujtë tash mund prapë detajet nuk i di dhe nuk mund të flasë shumë për këtë tim, po që ka mund të themë si përfundim që ka marit me nëzera, që po të kishtë e vullnet me umbajt festivalin Prishtinë, ka pas kushte me umbajt në Prishtinë. Por nëse ka pas marveshet më hershme që të zhvendose në Tiranë, apo aludon që ata kanë deklaru që kanë prit një kohë gjatë për përgjigje nga institucionet e Kosovës, përfshirë qeverinë, dhe në fund nuk ka përgjigje. Dhe problemi kryesor, si që është përmend edhe nga asambleistëve të vetëvendosjes, është afatgjatësia e vendjes së tokës, 99 vjeçari. Kozgjatja, po ajo... Që kjo pas ka qenë problemi kryesor. Jo, jo, ajo, qeveria ka qenë kundër. Dhe ndërhyrja e qeverisë, si pas juristëve, po vlerësohet e kundërligjshme. Sepse është vendim i kuvendit komunal të komunës së Prishtinës. S'ka ndërhyrje të qeverisë këtu. Kërkesa, kërkesa e ministrisë, s'ka ndërhyrje të qeverisë. Kërkesa e ministrisë për komunën e Prishtinës është me ndryshu Kozgjatjen edhe disa kushte tjera. Po mirë, a ka mujtë me umajtë festivali edhe pa u boqa e toka 7-8 hektarë tash këtë vitë? Po pëse më s'bjallon tokën, po zëtë minë, pëse më s'bjallon tokën, se që kjo është kujtjen? Që të përdu këtë që është thejnë i problemit? Leta bojmë ato një diskutim tjetër, por... Jo, është thejnë i diskutimit? Jo, së është thejnë i diskutimit? Thejnë i festivali jo toka. Albini ka thonë. Po si pas qëndrimit të qeverisë 99 vjetë që përdu këtë jetë problemi kryesor. Pse me investuaj? Për një afat më të shkurt kohor. Pse për shembull japni Kosmontës për 25 vjet, e këtij nuk japni për 25 vjet. Po dhe pastaj çkuti kohë me sa dion. Prapë po them, nuk kam qenë pjesë e procesit. Po me sa dion vendimi e ke sot deklarimin e Ministrit të Kulturës. Vetë pra lëdon që ka qenë marrëveshje e mëhershme kjo për me shkum Tiranë. Ministri tha. Un sa mujta me kuptu pra. Nga postimet e ndryshme, nga polet e ndryshme. Këtu ky është konspiracion. Ka pas marrëveshje këtu me radhë, mujta me supozu, po këta nuk e dim për sigurt. Çka di për sigurt do shikoni letër nga ministria, drejtuar kuvendit komunal të ose falni kryetarit të komunës Prishtinës, çka e dim nga deklarimet e asambleve të vetëvendosjes përgjithsisht, po edhe të tjerëve në vetëvendosje është që problemi kryesor ka qenë Kozgjatja. Jo vetëm, i vetëm, mos u ke shkuptuar, po problemi kryesor. Dhe pastaj e dim që Kosmontës, edhe aty supozohet në kundërshtim me ligjin, i janë dhënë për 25 vjet toka, ndërkohë që Sunny Hillit nuk po i jepet toka. Jo, 95 me 25 të dallim. Po, 99 me 25. A është ofruar për 25 vjet, kjo është pyetje. A mund të përgjigjem për 25 vjet? Po. Pastaj ministri i Kulturës sot mos gabofsha se dje, por më shumë ka gjasa që sot deklarimin e vet thotë se jemi gatshëm ja plusu ke kushtet. Tash çka u bë që ndryshoi kjo? Se për shembull pardjes mujtëm ja plëcu këtë kushtet, e sot ja plëcojmë këtë kushtet. Përveç nëse e kanë ndryshu kërkesën në Sunny Hill. Lutem, nëse mund të përgjigjem. Po, lutem. Jo, çtoj pyetjet në përgjithësi për temën, tash. Po. Prapë po them, detajet mund të diskutohen ndoshta gjëre gjatë. Se si ka ndodhë pra me sekuenca, gjithçka. Me gjitha të, si përfundim, që ka mund të themi është që, po të kishte pas vullnet, të mbahej në Prishtinë,
nuk është që kanë mungu para kushtet që kanë qenë viteve të kaliume. Do të njëjtë atë kushtet që kanë qenë viteve të kaliume kanë ekzistuar edhe tash. Nëse ka pas kërkesë që kushtet të ndryshojnë, kemi mujtë që me shty derin vitin e ardhshëm, pra me diskutu gjere gjatë se qka qyshtek, vullnet ka pas për të plëcu kushtet, vullnet ka pas për të dhonë edhe mbështetja e nevojshme, mirë po nëse tash kërkesa është maksimaliste për 99 vite, dhe insistohet që o kjo o asgjë, atëre është pak problematike, pra që të vendoset dhe të lihet faji këtu. Po që tash ministri i kulturës po thotë që tash jemi të gatshëm ja plëcu edhe këto. Suplëcu ky kusht prandaj iku festivali. Festivali ka fillu me ato kushte që i ka pas sa e sa edicione. Tash, njëtat kushte kanë ekzistu, njëtat para kushte kanë ekzistu edhe si vjetë. Mirë, po nuk është, do më thonë, për si vjetë u vendosë, jo, s'pës me umbojë. Spjegime, jo, gjithë se e hubëm trustin, qështin e trustit një shpjegim. Dhe shpresoj që me gjithë atë deri vitin e ardhshëm, nëse vetë për këtë vetë pra janë marrë vendime dhe është punë e kryer, jo, shpjegime kompanisë, shpjegime kompanisë, pse kanë dëgullë dhe këto kushtë nuk po kërkohen tash, jo kërkohen ma herët, shpjegime kompanisë është që po dojnë me zgjeru festivalin, pra ndaj po dojnë me investu që me bënë një skenë matë përshtashme për me prit ma shumë njës e kështu më rallë. Pra ideja është me zgjeru festivalin dhe numërin e njëzve që vinë në ta. Mu që apo më interesën është këtë ndryshimi i qeverisë prej par dje, kur thonë që du të muri negociu, sepse të kushti jënë papranushme, deri sot ku nëse e ledzojmë deklaratën e Ministrit të Kulturës, thëtë që jemi nga që mi apresu të gjitha kushtet. Po jo, ka pas edhe kushtet tjera, ka pas kërkes për mështetje, të zëmë lirim nga tatimet, mështetje financiare. Të gjitha, ka pas edhe ato... Pja plëcon Ministri Kulturës. Po jo, Ministri Kulturës mundet me vendosë për diçka që nuk është kompetencë. Pra, nuk është e ministrisë. Minister, falemderit shumë që ishe sonë të ndëbat pjusë. Kënaci që të kisha. Falemderit të ju. Falemderit Ylli, falemderit Visari Mjere, kënaci që kisha në studio. Mi që të dashër, kjo ishte emisioni i debat pjusit për sonde. Kjo është rezultati i sondajit. A është dashër qeveria Kurti të përfshi veteranët në ligjim për pagën? 59% mendojnë që jo, 37%, po 4% nuk kanë mendim, 13.726 vota. Miqtë dashur, shihemi nesër në ora 21. Deri atëherë mirë mbetshi, e mirë takofshim.